Da, da, familie. Da. Tak o familie, to poszło i poszło. Fushata e vaksinimit përfundoi me sukses. Veterinar operator privat i mbuluan të gjitha zonat në fshatra. Gjatë kësaj periudhe nuk patëm probleme në lidhje me fushatën e vaksinimit. Fermerët pranuan me dëshirë vaksinën, nuk patëm refuzime. Mas përfundimit të vaksinimit filloi monitorimi i punës së kryer nga ana e veterinarëve praktik. Dhe na porositën që qumshi i saj të zihej shumë, mishi mos përdorej për gjatë 4 javë. Kjo ishte porosia e tyre. Dhe ne këtë e zbatuam. Unë si fermeri kam bërë vaksinimet, nuk kam ndonjë shqetësim gjatë kësaj. Çfarë do?